Në zonën e Dropullit, e cila është e njohur për kultivimin e misrit, fermerët sapo kanë nisur korrjen e prodhimit të këtij viti. Clinton Beqari ka mbjell 140 hektar sipërfaqe toke me misër. Sipas tij, prodhimi i këtij sezoni nuk ka qenë i mbar. Jemi në fazën e korrjes së misrit. Kemi 2-3 ditë kemi filluar korrjen dhe po përgatisim kapanonet që të hedhim gjithë prodhimin se këtë vit është vit i vështirë. Ky vit nuk ka qenë vit i vështirë. Kushtet nuk na kanë ndihmuar. Koha ka qenë thatësire e madhe dhe nuk e kemi mbaruar procesin, domethënë të vaditjes, se kemi mbaruar deri në fazën kur e donte mistri. Kemi prerë 15-20 ditë më parë. Edhe kjo ka ndikuar drejt për drejt e prodhimi. Prodhimi nuk është aty ku duam ne. Edhe këtë vit, fermeri ka rritur sipërfaqet e tokave të mbjella me misër, por ulja e çmimit të misrit në treg ka ndikuar negativisht në shitjen e prodhimit. Çmimi shumë i ulët, edhe ne jemi të detyruar të futim në kapanon gjithë prodhimin. Misri në këtë moment që po flasim është me 220 lek kilogrami. Është një çmim, domethënë, ne me 220 lek kilogrami nuk marrim lekët që kemi hedhur. Një tjetër sfidë për Clinton Beqarin dhe fermerët e zonës është sigurimi i fuqisë punëtore.